Shtyhet data e nisjes së vitit të ri shkollor nga data 13 në 27 shtator. Lajmin e ka bërë të ditur Ministri i Arsimit, Rinisë dhe Sporteve, Evis Kushi, në njoftimin e shpërndar për mediat. Ministria sqaroi se kjo shtyrje u krye për të zgjatur periudhën e mësimit plotësues, i cili nis më datë 1 shtator. Na erdhën plot reagime dhe komente nga mësues dhe prindër, me shqetësimin thelbësor se kjo periudhë, praktikisht vetëm 7 ditë mësimi, janë të pamjaftueshme për të plotësuar mangësitë e krijuara nga një vit shkollor tepër i vështirë në situatë pandemie. Kemi vendosur përfundimisht që viti i ri shkollor 2021-2022 të mos filloj në datën 13, por në datën 27 shtator. Se mësimi plotësues do t'ishte vërtet shumë tepër rezultativ nëse do të zgjerohej me 2 javë të tjera në muajin shtator. Kushi sqaroi se gjatë periudhës së mësimit plotësues, nxënësit nuk janë të detyruar të shkojnë çdo ditë në shkollë, ndërsa mësuesit edhe të gjithë stafet shkollore do të jenë aty me kohë të plotë për të ofruar krahës mësimit plotësues edhe veprimtari të ndryshme sportive, artistike dhe kulturore. Kushi sqaroi se gjatë periudhës së mësimit plotësues që nis që më 1 shtator,